Semir traz na dória para Tiesa. Com o gol. No que falha, no rosto é por concreto, prende Tiesa. E é bem por si, Liris, 1-0, passe 9 minutos a Eloy. E é do tieto por gocesto, me picto barabarta me Veronique em 4-4. Mënyrë fantastike që i tome në rjetë. Si e mirë, përderojë Tio Eza, tove vërta, fantastik është kjo futbolist, për herë të dyjtë që i tome në rjetë. Sa i shpejtë, qëfar efikasitetit, 2-0 për Lirin. Ja, dhe njerë kjo moment. Shene, mënyra se si i ku offside-it, në qëfar mënyre e përmëndoj këtë aksion është për çdo lëvdat 2-0 me plot merit. Liria ka e përsin për i 2 golove ka çdo të takohet pikrisht me Drenasin që në këni e mundësi tjetar. Kë futbolist është fantastik, kompletohet e triko, qëfar start i Liris. Njërë momenti sigurisht do të qikohet nëse ka qenë pozita regull. Qëfar gol është kë, se ishte që ma Lëqonja që asistoj. Fantastike, qëfar perceptime, qëfar vrapime, në qëfar pozite.